Aksioni i fundit i ndërmarrë nga qeveria, behu i përgjegjshëm apo Budi Odgovaran, siç quhet në originalin në website dhe aplikacionin për telefonat e mençur, çdo ditë më tepër po shtrihet dhe përdoret nga qytetarët duke ndihmuar kështu në luftën kundër ekonomisë së zezë dhe parrugullsive të ndryshme. Gjithashtu, për po të njëjtin qëllim janë vënë në dispozicion të qytetarëve pa pagesë numrat 1707 i drejtorisë së tatimeve dhe 080 555 555 i drejtorisë inspeksioni. Sikur se në website ashtu dhe në aplikacionin për telefon, mund të lajmërohen nga çdo vend dhe nga çdo kush për parregullsi të cilat i vreni ku janë të ndara në disa kategori. Tek rubrika ekonomisë së zezë ndahen alternativat mosdhënjet faturave, punë në të zezë, mos respektimi të drejtave të konsumatorve dhe parregullsi në plazhe. Gjithashtu në po të njëjtën mënyrë mund të lajmërohen parregullsitë si keq përdorimi i automjeteve zyrtare, dëmtimi i rrugëve, parkimi i gabuar i automjeteve dhe parregullsitë në ekologji. Në numrat e lartë përmendur apo në website gjithashtu ka hapësirë edhe për lëvdata, për shembuj të mirë. Kjo mundësi për të luftuar parregullsinë dhe ekonominë në të zezë është shfrytzuar për një numër të madh të subjekteve dhe rasteve në territorin e komunës së Ulqinit. Nga 2355 lajmërime në tërë territorin e Malit të Zi, deri më tani 75 lajmërime janë në Ulqin, ku dominojnë për mosdhënje të faturave, ndërtime të egra dhe papastërti, por nuk mungojnë edhe ankesat për punë në të zezë, parkimet gabuara dhe keq shfrytëzim i veturave zyrtare. Deri tani nga lajmërimet e bëra dhe pas kontrolleve të inspeksioneve, janë shqiptuar dënime në total prej 19.550 euro vetëm në Ulqin. Lidhur me aksionin bëhu i përgjegjshëm kryeshefi i policisë komunale Saubi Mehmeti shpreh. Sa i përket si aksion është normalisht i qelluar, për faktin se u jepet një mundësi drejt për drejt qytetarve që të paraqesin të gjitha shqetësimet e tyre në çdo aspekt, do thotë të gjitha natyrave. Dhe në koordinim edhe pikrisht me faqen e website-it, edhe neve, çka është mbrenda kompetencave të policisë komunale, na i dërgojnë iniciativat në kohën më të shkurtër të mundshëm, ku ne pastaj duhet i marrim të gjitha masat para me ligj. Theksoj, do të thotë që kjo iniciativë është mirë që ta kishim ndoshta edhe në nivelin lokal, ku njerëzit do të mundeshin në kohën më të shkurtër të mundshëm të paraqisin të gjitha ato probleme me cilët ballafaqohen edhe qytetarët, edhe turistët ton, sepse vërtet tash jemi në prag të themi të asaj pikut të sezonit ku do të kemi shumë nevojë për iniciativa në mënyrë që në kohë të parandalojmë ato dukurit të cilat janë negative që ndikojnë në uljen e imazhit të qytetit ton, qoftë të natyrave që i hasim çdo ditë janë të përditshme, por ndoshta pse jo edhe ato në një afat të gjatë. Në këtë aspekt jemi pra koherent në zgjidhjen e të gjitha atyre pengesave apo iniciativave dhe shqetësimeve të qytetarëve dhe mendoj që në të ardhmen në këtë drejtim kërkoj bile që kjo le të jetë edhe në bashkëpunim me qytetarët, në veçanti edhe me subjektet përkatëset të cilët ushtrojnë aktivitet në komunën tonë, se vetëm një nivel i lartë i përgjithshmërisë qytetare dhe të biznesit mendoj që është një argument që në të ardhmen mysafiret që frekuentojnë qytetin tonë të kenë një siguri, të kenë një shërbim më cilësor dhe normalisht të kemi edhe ne lehtësira në zhvillimin e aktivitetit të përditshëm. Se çfarë mund të lajmërohet, nëse e them mënyrë të përgjithësuar, çdo shqetësim të çdo lloj natyre, uzurpim, parkim jo i lejuar, atëherë do të thotë në qoftë se nuk ka shërbim cilësor në llogaritë të klientit, të konsumatorit, qoftë në për restorante, qoftë edhe në për veçërbime apo markete edhe më të mëdha,
çdo lloj shqetësimi që ka qytetari mund të paraqitet dhe normalisht qendra e cila i përpunon të gjitha këto informacione i shpërndan në varësi të kompetencave të subjekteve, qoftë në nivele lokale, se kjo është në territorin e Malit Zi, dhe ose në nivelet do të subjekteve që janë nën ingerencat e Republikës së Malit Zi. Kështu që nuk ka diçka të specifikuar që çka nuk mund të paraqitet në këtë website, por e themi me përgjegjësi të plot çdo shqetësim i cili është në dëm publik, në interes publik të qytetarëve, edhe të mysafirëve, do thotë nuk janë të privuar nga kjo drejtë e paraqitjes shqetësimit, nëse shohin që ka abuzime, qoftë me tarifa, qoftë me çmime, do thotë në gjitha aspektet, kjo është një faqe e hapur ku për neve kjo vërtet paraqet një lehtësi të madhe që mund të jemi në kohë të informuar dhe në kohë të marrim ato masat adekuate për parandalimin e këtyre dukurive që besoj edhe gjithë qytetarët dhe turistet, bile edhe subjektet janë të vetëdijshëm që nuk janë të hijshme, por ndoshta nga një herë me atë qëllimin që të përfitojmë dhe ta shfrytëzojmë këtë moment. Duke u kujtuar që ligji duhet të jetë i njëjtë për të gjithë, për të lajmëruar parregullsit, në shërbim janë numrat 19707 i Drejtorisë së Tatimeve, 080-555-555 i Drejtorisë së Inspeksionit dhe po ashtu aplikacioni për telefonat e mençur si dhe website-i.